Sa mund është me majtë një maskë, për shembull, a ka kur të kufizume, sa orë, po? Dere sa e ki mbush maskën me ki kollës e ki folës, e tash, shumë pyetje me vend, nëse jo them shikuesve që në midis Zvicrës, në Zvicër, maskat kirurgjike që e përdorin një pjesë e punëtorëve shëndetësorë, lahën, pastrohen edhe hekurosin edhe ripërdoren, që janë për një përdorim, që Zvicra që e banë, paramenoj shtetet e tjera. Po. Dhe me thonë, duhet me pas... Pak e shumë, ashtu është duke u praktiku, sepse nuk ka zgjidhje tjetër. Pashtu është duke u praktiku, s'ka zgjidhje tjetër. Nuk ka maska një përdorimshe. S'ka zgjidhje tjetër, e zgjidhje tjetër është që kjo që kanë propozu, CDC-a Amerikës, me maru prej... Edhe është një video e shkurt, është një video e shkurt, qysh me pregadit. Ose shalë, ose majica i presin. Qoftë edhe me paloma. Ose me paloma. Sepse rëziku, tash ne e kemi po që në veshërbime, ato janë me dorëza dhe me maska. Edhe në qoftë se shkon me blej. Edhe në qoftë se e ka. Se maskën duhet në komunitet me barë, qaj që e ka smundjen. Që kur të kollë me kollë maskë, mësë me infektu tjetërin. Në më thonë, rëziku minimal, se të s'keme netë as 2 minuta, as 1 minutë s'keme netë, këveç kemi pagu dhe kemi dalë. Edhe në këtë aspekt është vlerësimi i rëzikut. Në disonë pysin, a banë ti maskë. Maskë baj, normal që si mas nevojës e baj maskën, por kryës urja për mu është distanca. Që te maj 2 metrë distancën, edhe në qofë si e ki koronavirusin tash, ose në qofë si unë e kam, nuk më rinë të ti, nuk shmitorën e. Distancën e kena 1 metrë, mas shumë ti 1 metrë e gjysë, kamera në tavullin që do. Në qofë se vjen dikush, e prek, e pastron tavullinën mas meje, pej stafit, edhe nuk i pastron durët, unë jam një smut, kun full, që gjatë fullur të eqet, atër rëzikohet, për në qovë zilë andurët, s'ki nevojë.